Sali Berisha ka dhënë urdhër më 3 mars 97 që të goditen qytetet e jugut për mesajrit, tokës dhe detit, ndërkohë që urdhri më specifik i ish presidentit i përcjell nga ana e komandantit të përgjithshëm të gjendjes së jashtëzakonshme, general Bashkim Gazidede, ka qenë për 2 aviatorët, Ardian Elezi dhe Agron Dajçi. 2 aviatorët u urdhëruan teksa ishin në fluturim që me avionët e tyre MiG-19 të godisnin Florën dhe Tepelenën për të zhbërë pozicionet e rebelëve komunist, duke filluar nga ura e Mifolit. Elezi dhe Dajçi nuk e zbatuan këtë urdhër, ndërkohë që të nesërmen ju përsërit sërish urdhri për goditje, duke shtuar që të qëllonin dhe mbi një autokolon me mjetet civile që po udhëtonte nga Saranda në Delvin. Teksa kishin marrë këto urdhra makabre, duke shtuar se ishte kërkuar që të pajiseshin dhe me lënd helmuese luftarake, që ta hidhnin së bashku me bombat në jug të vendit, 2 aviatorët refuzuan urdhrin për të goditur civilët dhe u arratisën në Itali bashkë me migët. Protagonisti kryesor i kësaj historie, Ardian Elezi, ka rrëfyer më vonë atë që ka ndodhur atë ditë dhe arsyet pse nuk ju bind urdhri të ish presidentit Berisha për të qelluar mbi protestuesit rebel në urën e Mifolit në Vlorë. Kjo histori për të është ende e pasbardhur, ndërkohë që dy palët kanë qëndrime të ndryshme ndaj këtij akti. Pilotët deklarojnë se ata u urdhëruan nga qeveria që të godisnin urën e Mifolit që lidh Vlorën me Fierin, me qëllim që të izolohej rebelimi, duke mos dashur të godisnin civilët, ata u larguan në Itali. Ndërkohë që nga shteti shqiptar asaj kohe ka patur një tjetër version se avioni ishte i dobët dhe nuk mund të pilotohej në lartësi të ulët. Kjo provon se plani ishte i parapërgatitur, por Elezi këngull se asnjëherë nuk janë analizuar fluturimet e datës 3 mars dhe 4 mars 97, kur i është dhënë urdhër që të qëllojnë mbi Tepelen. Janë proces verbalet e ngritjes dhe urdhri që është dhënë për të goditur, gjithçka është e shënuar. Aviatori Elezi thotë se janë dashur vetëm 4-5 sekonda pasi ka marrë urdhrin që të merrte vendimin për t'u arratisur dhe se edhe nëse do ishte sot, do të ribënte të njëjtën gjë. Arratisja me avion e 2 pilotëve të rinasit në marsin e 97-s ka qenë ngjarja më e bujshme e zhvillimeve kaotike të atyre ditëve. Deklaratat tronditëse të Ardian Elezit dhe Agron Dajçit në aerodromin ushtarak Galentino të Italisë, se ishin detyruar të braktisnin Addeun pas një urdhri të komunikuar në ajër për të bombarduar protestuesit e Vlorës, bën xhiron e botës, duke zënë kreun e lajmeve të mediave prestigjioze botërore. Tregoi se shteti ishte kundër popullit të vet. Ata u quajtën atë kohë dezertor nga pala e shtetit, por dekonspirimi i këtij urdhri zbuloi qëllimin e Berishës për të shtypur me çdo mjet revoltën në jug të vendit, sidomos në Vlorë. Madje urdhri ishte që të përdorej gjithçka ndaj popullsisë civile, ndërkohë janë zhdukur një pjesë e dokumentacionit kompromentues për Berishën për ta dërguar atë para drejtësisë si përgjegjës kryesor i tragjedisë së Marsit 97. Një herë u zhdukën përmes vdekjes ngadalë dhe komandanti i gjendjes së jashtëzakonshme general Bashkim Gazidede dhe ish-ministri i mbrojtjes Safet Zhulali. Dinin shumë ata, dëshmia e tyre e groposte Sali Berishën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.